Komuna e Tetovës vazhdon me realizimin e projekteve në zhvillimin e infrastrukturës rrugore në qytetin e Tetovës. Në kuadër të këtyre projekteve të infrastrukturës rrugore, këto ditë kanë filluar punimet për asfaltimin e rrugës Vëllezërit Miladinov, një rrugë e një rëndësie të veçantë kjo për qytetarët e Tetovës, pasi që lidh qendrën e qytetit me shkollën e mesme tekstile. Kryetarja e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, ka qëndruar sot në këtë pjesë të qytetit për të inspektuar nga afër punimet të cilat po realizohen në asfaltimin e kësaj rruge. Ajo me këtë rast deklaroi se rikonstruimi detal gjithësisht asfaltimi i kësaj rruge sa ka qenë i rëndësishëm po aq i nevojshëm për qytetarët dhe makinat që qarkullojnë në këtë pjesë të qytetit, për arsye se kjo rrugë ishte në një gjendje jo të mirë sa i përket cilësisë. Jemi sot në rrugën e cila e lidh xhamin me shkollën tekstile. Një prej rrugëve e cila po ashtu për ne ka qenë shumë e rëndësishme që të mbrim në një fazë të rikonstruimit pak më detal. E them këtë për arsye se ne çdo vjet këtu kemi bërë riparime, mirë po për shkak të vjetërsisë shumë të madhe edhe kohës së gjatë të pa intervenuar, domethënë vendosëm që të bëjmë domethënë një asfaltim komplet të ri. Bëhet fjalë për gjatësi prej 300 metrave. Gjërësia e rrugës është 7 metra. Normalisht hapsina dhe lagja është kjo që është, kështu që ne nuk kemi bërë intervenime djathtas ose majtas brenda shtëpive, për arsye se gjithmonë prej kur e mbajmë mend Tetovën kjo është hapësira e rrugës. Mi për të njëjtën e kemi bërë në rikonstruim të plot dhe e kemi asfaltuar dhe me këtë tempo mendoj që do vazhdojmë edhe në vende tjera ku punojmë. Në anën tjetër, banorët që jetojnë në këtë lagje të qytetit të Tetovës shprehen pjesërisht të kënaqur sa i përket asfaltimit të kësaj rruge. Ata thonë se krahas asfaltimit është dashur të rregullohen edhe disa pjesë të tjera infrastrukturore, siç është kanalizimi atmosferik, gypat e ujësielësit dhe ndriçimi publik. O, si banor i kësaj lagje jam i kënaqur, por problemi është nuk bëhet profesionalisht rruga. Do të thotë diçka bëhet, punohet mirësh, por jo profesionalisht. Për shembull, shaktin e shigjoni këtu, kamera mund të kthehet ka shakti, duhet pak ngrihet. Asë si nuk ka ngrita, asfalti bëhet. Do të thotë nuk është mirë kjo. Do të thotë pas 5 ditësh do të ketë probleme këtu. Do të mlidhet ujti edhe probleme. Jemi të kënaqshëm. Faleminderit. Kush o bë se bëp Zoti dha gjithë mirat. Se kjo është gjimce e jetës është rruga. Sa i përket sa punës që punuat e mirës që punuat diçka, unë kupton. Por duhet gjërat që shkojnë nga ka një fjalë popullore nga koka, jo nga bishtja, kupton? Duhet rregullohen gjërat që është për shembull kanalizimi fiskal që është shqiut, për shembull edhe të rregullohen ato cevat e çeshmave, xhonave, kanalizimi të rregullohen, ato vjetrat triparohen, kupton? Edhe kushtrohet asfalti, për shembull, kushtrohet një herë edhe një herë përgjithmonë, kupton? Jo pastaj të kesim probleme plasin cevat si shpesh. Edhe gjonat pastaj bëhen gropa prapë, ose ndaj ato arnohen, ato nuk kanë afat gjatë, kupton? Ndryshe mjetet financiare për asfaltimin e kësaj rruge me gjatësi 300 metra dhe gjerësi 7 metra janë darë nga buxheti i komunës së Tetovës. Vlera e përgjithshme e realizimit të këtij projekti të infrastrukturës rrugore është rreth 40.000 euro theksuan nga komuna e Tetovës.